Koljakova, muzikanti, shkrimtari dhe dramaturgu i jashtëzakonshëm. Me 25 nëntor 1915, në një rrugicë të Shkodrës, në një shtëpi të vogël qytetare, ai është njëri ndër shqiptarët më dhej që jetojnë në tri epoka të ndryshme. Urrit rrugëve të Shkodrës në periudhën e regjimit Zogut, u burrërua në luftën kundër fashizmit dhe kaloi të gjithë jetën duke shërbyer atheut në detyra fisnike, si mësues, luftar, drejtues institucioni, shkrimtar, profesion që e ushtroi deri në frymën e fundit. Familja Jakova vinte nga Gjakova dhe, si kujtim të prejardhjes, e mbajtën si mbiemër, ndërkohë që mbiemri i tyre më parshëm Kurti vazhdon të mbahet prej kushërive. Baba i Kolës, Mark Jakova, ishte sahetçi dhe argjendar, ndërsa nëna Lucia shtëpiake. Gjendja familjare vështirësohet kur i ati mbetet pa punë dhe detyrohet të shkonte të punonte larg qytetit. Familja jetoi në mes të fatkeqësive të shumta, 5 djem vdiqën dhe pastaj katër të tjerë që lindën pas tyre, jetuan duke u bërë secili më i zotit se tjetri, të gjithë personalitetin në fushën e tyre, që shpejt të bien në sy për angazhimin e tyre shoqëror, si qytetar aktive e të kulturuar. Një rol të rëndësishëm në formimin e tyre ka luajtur Oma Lucia, një grua inteligjente, autoritare dhe familjare. Janë katër vëllezër, Tuk, Kol, Frano dhe Filip Jakova, të ndryshëm në prirje, karaktere, interesa, por që të katër të bashkuar fort rreth idealit familjar dhe kombëtar. Që në fëmijërinë e tij, Kola lexonte shumë. Motoja e jetës së tij ishin librat që do ta shoqëronin deri në ditët e fundit të jetës. I pëlqente shumë edhe muzika, se cilës filloi të përkushtohej që në moshë fare të re. Studioi vetë solfeggjin dhe filloi të binte klarinetës dhe mandolinës. E tërhiqte kaq shumë kjo pjesë e artit sa që në moshën 16 vjeç drejtonte bandën e qytetit të përbërë prej 40 vetësh dhe ju besua aranjimi muzikës për të gjitha veglet. Koljakova kreu të gjithë arsimin që jep të qyteti verjor deri në shkollën franciskane dhe normalen pranë gjimnazit të Shkodrës. Një ditë, në fillim të dhjetorit të vitit 1934, Kola, një djalë i ri, kishte udhëtuar nga qyteti i Lezhës për në vaun e Dejës me një zerf në dorë, pasi ishte emëruar mësuesi i parë në atë zonë. Vëllezërit Jakova u bën në radhët e parë të luftrave të lirisë. Ishte pikërisht kjo periudhë kur shkrimtari i arshëm fidoi krijimtarinë e tij. Kur shkroi këngën e tre herojve Shkodrës, ishte i burgosur në Shkodër dhe këngën e ka krijuar në një dhomë burgu të vogël, ku rinin 40 vjet. Shkrimtari kujton: "U ktheva me fytyrë nga muri në një qoshe të dhomës dhe fillova të shkruaj vargjet e më pas me një mandolinë kompozova edhe melodinë e këngës." Dramaturg, poet, prozator dhe publicist, ai ka sjellë në letërsi një realitet të përjetuar mirë. Koljakova është një shkrimtar me frymë të theksuar popullore, që ka ecur në rrugë të reja dhe ka hapur shtigje për krijues të tjerë. Prirja e tij inovatore në letërsi vërehet në kërkimin e zgjidhjeve të reja, gërshetimin e motiveve zakonore me ato shoqërore dhe në trajtimin e temës shoqërore. Narrativa popullore në prozë dhe në poezi, legjendat e mitet, epiteti i përdorur në gjuhën artistike të popullit, humori i natyrshëm që del vetvetiu, ka qenë një burim i natyrshëm frymëzimi dhe pasurimi i mjeteve shprese në krijimtarinë e këtij autori. Fusha kryesore ku Koljakova ka dhënë një kontribut veçantë është dramaturgjia. Jakova është babai i dramës shqiptare, sipas Agim Qiriaçit, aktor dhe ish drejtori i teatrit kombëtar. Kola e njihte mirë dramën, më mirë se të tjerët në Shqipëri. Ai vuri themelët e dramës moderne në vendin tonë. Në vitin 1954 shkruan dramën Toka Jon dhe pastaj me rall Prekolgjinajt, Lulet e Shegës, bashkë me Agimin dhe Lugajanët, duke i dhënë ndihmës të konsiderueshme zhvillimit të dramës shqiptare. Jakova është dhe njëri ndër shkrimtarët e parë të letërsisë për fëmijë. Fillimisht botoi librin me poezi Kopshti i lulëzuar, pastaj Dhije e shtetëkesat e tjerë, si dhe prozë skeqe teatrale për fëmijë. Në një intervistë të bërë Koljakovës nga poeti i njohur Sulejman Mato, del se vepra e tij e fundit është Eposi i Kreshnikëve, përfunduar në vitin 1993, që përmban 10.000 vargje të shkruara dhe ende të panjohura. Koljakova njihet si një nga personalitetet më të njohur të letërsisë shqiptare. Lënia në harresë e veprës së tij e dëmton këtë letërsi dhe heq asaj një pjesë të shmuar të pasurisë që ka. Koljakova u nda nga kjo jetë vetëm fizikisht me 16 nëntor 2002, pak ditë para se të bënte 86 vjet, por vepra e tij, që shëndron në themelet e letërsisë shqipe, do të mbijetojë shekujve.